Pas trazirave të SHN-s, situata në verit Kosovës paraqitet më e qetë. Shefi i politikës së jashtme të Bashkimit Evropian kërkoi që Kosova të pezullojë operacionet policore në komunat veriore dhe bëri thirrje për tërheqjen e protestuesve të dhunshëm prej atje. Kremlini akuzon Kievin për goditje me dronë në Moskë, ndërkohë që sot kanë vazhduar sulmet ndaj kryeqytetit Ukrainas. Korea e Veriut njofton se do të lëshojë satelitin e parë spion ushtarak në qershor. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit të Amerikës Ditari, unë jam Klementina Senkollari. Në këtë emision do sjellim zhvillimet më të fundit në veri të Kosovës dhe reagimet të ndërkombëtare ndaj tyre. Do të ndalemi edhe tek gara presidenciale në Shtetet e Bashkuara. Guvernatori i Floridës Ron DeSantis nis këtë javë një fushatë agresive elektorale në Shtetet e Para, ku nisin garat e hershme brenda Partisë Republikane për të zgjedhur kandidatin zyrtar për president. Një ditë pas përplasjes së forcave paqëruajtëse të NATO-s me grupe qytetarë serb, të cilët provuan të hyjnë në zyrat e komunave të banuara me shumicë serbe, këtë të martë situata atje paraqitet e qetë. Grupe serbësh janë mbledhur edhe sot para ndërtesave të komunave për të kundërshtuar hyrjen e kryetarëve shqiptar. Aleansa ushtarake e NATO-s tha se në përgjigje ndaj trazirave të fundit dhe plagosjes së 30 pjesëtarëve të KFOR-it në Kosovë, do të dërgoj trupa shtes në teren. Korespondentja jonë Gera Blasa ishte në komunën e Zveçanit dhe përgatiti kronikën në vazhdim. NATO-ja tha të martën se në përgjigje ndaj trazirave të fundit dhe plagosjes së 30 pjesëtarëve të KFOR-it do të vendos në Kosovë trupa shtes nga forcat rezerv operacionale për Ballkanin Perëndimor. Komanda e forcave të NATO-s në Napoli tha se po ndjek nga afër situatën në Kosovë dhe do të vazhdojë të bashkërendohet me KFOR-in për të siguruar se do të ketë të gjitha mundësitë dhe forcat që i nevojiten për të siguruar në mënyrë të paanshme një mjedis të sigurt dhe lirinë e lëvizjes për të gjitha komunitetet. Vendimi u mor një ditë pas trazirave të dhunshme në veri të Kosovës, ku 30 pjesëtar të forcave paqëruajtëse të udhëhequra nga NATO-ja mbetën të plagosur pas përplasjes me grupe protestuesish serb. KFOR-i tha të martën se 11 ushtar italian dhe 19 hungarez psuan plag për fshir thyrje eshtrash dhe djegje nga mjetet shpërthyese, ndërsa 3 ushtar hungarez kanë psuar plag nga armët e zjarrit. Të dyja palët duhet të marrin përgjegjësinë e plot për atë që ndodhi dhe të parandalojnë çdo përshkallëzim të mëtejshëm në vend që të fshihen pas narrativave të rreme, citohet të ketë thënë komandanti i KFOR-it Angelo Michele Ristuccia. Forcat paqëruajtëse po qëndrojnë para ndërtesave të komunave veriore të Kosovës, ndërsa grupe serbë shumblodhen edhe të martën për të kundërshtuar hyrjen e kryetarëve shqiptar. Policia e Kosovës tha në një njoftim të martën se situata vlerësohet e jetë qetë por e brisht, ndërsa theksoj se është duke kryer hetime lidhur me zhvillimet e djeshme, gjatë së cilave u arrestuan 5 persona. Ish kryetari i komunës së Zveçanit Sërgjan Milosavljevic kërkoj të martën lirimin e tyre, ndërsa paralajmëroj se protestuesi do të mblidhen sërish të mërkura në mëngjes. I trazhimo slobodu za naše neosnovano uhapšene građane. Kërkojmë lirimin e qytetarëve tanë të arrestuar, e drejta jonë dhe detyrimi jonë moral është që përderisa ata të mos jenë të lirë të tubohemi në të gjitha komunat veriore të Kosovës në një numër më të madh se dje dhe në mënyrë paqësore të tregojmë paknaësit rreth situatës aktuale. Përleshjet e SHN-s shpërthyen në komunën e Zveçanit, kur grupe serbësh hodhën gur dhe mjete shpërthyese mbi trupat e NATO-s, që përdorën gaz lotcjellës për të shpërndarë protestuesit sipas dëshmitarëve. Disa makina të policisë së Kosovës dhe të medjeve u dëmtuan dhe mbi to u shkruan simbole nacionaliste serbe. Makinës së një televizioni u vu flaka. Dëmtimi i makinave dhe pengimi i punës së gazetarëve ka vazhduar edhe të martën. Asociacioni i Gazetarëve të Kosovës njoftoi të martën për disa raste të dëmtimit të makinave të medjeve, ndërto A2CNN dhe Panorama, të cilët kishin ardhur nga Shqipëria për të mbuluar zhvillimet në Leposaviç. Të dyja ekipet kanë qenë brenda veturave të mediumeve të tyre. Sulmi është bërë me tulla dhe gur, por nuk ka të lënduar, thuhet në njoftim, ndërsa bëhet thirrje për mbrojtjen e ekipeve të gazetarëve, të cilët vazhdojnë të jenë caki sulmeve të protestuesve. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha të hënën në mbrëmje se 52 serb janë plagosur gjatë trazirave.
Tensionet në veriun e vendit u rritën pasi kryetarët shqiptar shkuan në zyrat e komunave përkatëse pas zgjedhjeve të 23 prillit, të cilat u bojkotuan nga partitë politike serbe. Kosova dhe Serbia fajsojnë njëra tjetrën për nxitje të destabilizimit, ndërkohë që vazhdojnë përpjekjet e diplomacisë perëndimore për të ndihmuar në zgjidhjen e çështjeve të hapura ndërmjet tyre. Palët janë pajtuar gjatë këtij viti për një marrëveshje për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet tyre, por tensionet vazhdojnë të mbesin të larta. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Zveçan. Këtë ndërkohë do të ndalemi tek reagimet ndërkombëtare për situatën në veri të Kosovës. Dhuna e djeshme atje u dënua gjërësisht nga diplomacia perëndimore, e cila po bën thirrje për ulje të tensioneve dhe dialog me spalve. Shefi diplomacisë europiane Josep Borrell tasë është vënë në përpjekje për të organizuar një takim të nivelit të lartë ndërmjet Prishtinës dhe Beogradit. A i tha sot se pret nga autoritetet e Kosovës të pezullojnë operacionin policor në ndërtesat e komunave në veriun e Kosovës dhe kërkoj që protestuesit e dhunshëm të tërhiqen prej atje. Më gjërësisht njofton korespondenti ynë Leonas Shehu. Shefi i politikës së jashtme të Bashkimit Evropian, Josep Borrell, tha të martën se është vënë në përpjekje për të organizuar një takim të nivelit të lartë ndërmjet Kosovës dhe Serbisë pas zhvillimeve të fundit në veriun e Kosovës. Ai bëri këto komente një ditë pas trazirave të dhunshme në veriun e Kosovës, ku grupe protestuesi serb u përplasën me trupat e NATO-s duke lënë pas vetes 37 të plagosur. Violent acts against citizens, against media, against law enforcement and KFOR troops. Aktet e dhunshme ndaj qytetarëve, mediave, policisë dhe trupave të KFOR-it janë absolutisht e papranueshme dhe krijojnë një situatë shumë të rrezikshme, tha zoti Borrell, duke nënvizuar se Bashkimi Evropian qëndron fuqishëm në mbështetje të KFOR-it në përmbushjen e mandatit të tij në interes të paqes dhe qëndrueshmërisë në Kosovë. Ai tha se ka biseduar me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti dhe presidentin serb Aleksandar Vučić dhe u ka kërkuar të dyja palëve që urgjentisht të marrin masa për uljen e menjëhershme dhe pa kushte të tensioneve. Zoti Borrell tha se çdo hap i njëanshëm duhet të shmanget dhe qetësia duhet të rivendoset. As the first step, si hap i parë, pres nga autoritetet e Kosovës të pezullojnë operacionin policor në ndërtesat e komunave në veriun e Kosovës dhe protestuesit e dhunshëm të tërhiqen, tha zoti Borrell. Bashkimi Evropian, tha ai, pret nga palët të veprojnë me përgjegjësi dhe të angazhohen më njëherë në bisedime të lehtësuara nga bloku për të gjetur zgjidhje të qëndrueshme për situatën e veri që garanton siguri për të gjithë qytetarët dhe për të hapur rrugën e zbatimit të marrëveshjes për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet tyre. I am working on organizing an urgent high level dialogue meeting. Jam duke punuar për organizimin e një takimi emergjent të nivelit të lartë politik në kuadër të dialogut, tha zoti Borrell. Ai tha se vendet antare të Bashkimit Evropian janë informuar për zhvillimet dhe po diskutojnë masat e mundshme nëse palët refuzojnë të ndërmarrin hapa drejt tensionimit. Palët, tha ai, pritet të ndihmojnë bashkëpunimin e frytshëm rajonal dhe sigurinë e Evropës dhe të tejkalojnë trashëgimitë të së kaluarës. It has been too much violence. We have too much violence in Europe already today. Ka pasur tepër për dhunë, kemi mjaft dhunë tashmë në Evropë sot dhe nuk mund të përballojmë një konflikt tjetër. Shpresoj që zëri im të dëgjohet dhe njerëzit të sillen në pajtim me kërkesat, tha zoti Borrell. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić anuluan pjesëmarrjen në forumin e sigurisë që po mbahet në Bratislavë të Slovakisë, ku zyrtarët evropian shpresojnë të organizojnë një takim ndërmjet tyre. Qeveria e Kosovës në një përgjigje për Zërin e Amerikës tha se për shkak të zhvillimeve në vend është shtyrë pjesëmarrja, ndërsa presidenti serb Aleksandar Vučić përveç një video mesazhi në rrjetet sociale tha se nuk do të udhëtojë për në Bratislavë për shkak të situatës në verin e Kosovës. Ai tha se do të vizitojë trupat ushtarake, të cilat i ka urdhëruar të jenë në gjendje të largë gatishmërie për gjatë kufirit me Kosovën. Analistja nga Mitrovica e Veriut, Jovana Radosavljevic, tha se situata aktuale në veri të Kosovës është pasojë e veprimeve të janshme që vijnë nga institucionet e Prishtinës dhe përgjithsisht e mungesës së konstruktivitetit si nga Beogradi ashtu dhe nga Prishtina. Isto tako je i rezultat pasivnosti međunarodne zajednice. Kjo është edhe rezultati pasivitetit të bashkisë ndërkombëtare. Nga njëra anë, në muajt e kaluar kemi pasur prani të shtuar diplomatike dhe përpjekje për të bërë një farë përparimi sa u përket bisedimeve në Bruxelles, por problemi kryesor këtu është neglizhenca ndaj përshkallëzimit dhe situatës në teren dhe akumulimi i problemeve të reja si rezultati veprimeve të Prishtinës ndaj komunitetit lokal. Tani kemi një situatë jashtëzakonisht të tensionuar që kërkon turshni serioze nga bashkia ndërkombëtare ndaj institucioneve të Kosovës, tha ajo.
Gjarët e së hënës kanë nxitur reagime të shumta ndërkombëtare. Shtetet e Bashkuara i dënuan fuqishëm veprimet e ndonshme të protestuesve në Zeqan, duke përfshirë përdorimin e eksplozivëve kundër trupave të KFOR-it që kërkojnë të ruajnë paqen. Ambasadori amerikan në Prishtinë, Jeff Hovener, bëri thirrje për ndalimin e mënyrshëm të dhunës ose veprimeve që ndezin tensionet ose nxisin konfliktin. Sekretarja e Shtetit në Ministrinë për Evropën dhe Punët e Jashtme të Francës, Laurence Bonnet, bëri thirrje sot për ulje tensionesh. Well, we are very concerned, as you know, and we have called on all parties. Ne jemi shumë të shqetësuar, siç e dini, dhe ne u kemi bërë thirrje të gjitha palëve për fshirë Kosovën, që në fakt të qetësohen dhe të kthehen marrëveshjes. Ne kemi nevojë për njerëz të ulur rreth tryezës dhe jo të luftojmë për tek kufire, tha ajo. Për situatën në verën e Kosovës ka reaguar edhe Kina, një aliat e Serbisë që nuk e njeh pavarësinë e Kosovës. Zëdhënësja Ministrisë së Jashtme Kineze, Mao Ning, tha se Kina po ndjen nga afër zhvillimet dhe mbështet përpjekjet e Serbisë për të mbrojtur sovranitetin dhe integritetin e saj territorial. Ne kundërshtojmë veprimet e njashme të institucioneve të përkoshme të veçqeverisës në Prishtinë dhe i bëjmë thirrje që të përmbush me zell detyrimet e saj për themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Ne i bëjmë thirrje NATO-s që të respektojë me zell sovranitetin dhe integritetin territorial të vendeve përkatëse dhe të bëjmë të vërtet atë që është e favorshme për paqen rajonale, tha ajo. Tensionet në veri u shtuan, ndërsa Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara kanë shtuar përpjekjet për të ndihmuar në zgjidhjen e mosmarrëveshjeve Kosovë-Serbi nga frika e paqëndrueshmërisë së mbështetshme në Evropë, ndërsa vazhdon lufta e Rusisë në Ukrainë. Për zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë. Ambasadori amerikan në Prishtinë, Jeff Hovenier, tha sot se qeveria e Kosovës nuk është bashkërenduar me Shtetet e Bashkuara për zhvillimet në veri dhe ka krijuar një krizë të panevojshme duke dëmtuar edhe marrëdhëniet me Washingtonin. Ai tha se kriza ishte e panevojshme dhe paraqet kthim prapa në procesin e normalizimit të marrëdhënieve me Serbinë dhe se siç ka thënë sekretari i Shtetit Antony Blinken, do të ndikojë në marrëdhëniet ndërmjet Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara. Shenja e parë e kësaj është vendimi i natës së kaluar i komandantit të forcave amerikane në Evropë për të anuluar pjesëmarrjen e Kosovës në stërvitjet Defender Europe 23. Për Kosovën, kjo stërvitje ka marrë fund, tha ambasadori Hovenier. Ai tha se aktualisht Shtetet e Bashkuara nuk kanë shumë entuziazëm për të reaguar ndaj interesave të Kosovës, si që është angazhimi me vendet mosnjohëse apo puna aktive për të përparuar Kosovën në rrugën euroatlantike. Ambasadori Hovenier tha se Shtetet e Bashkuara kanë dy kërkesa për qeverinë e Kosovës: të mos ngul këmbë që kryetarët e zgjedhur më 23 prill në zgjedhjet që u bojkotuan nga serbët në veri të punojnë nga ndërtesat komunale dhe të tërhiqen pjesëtarët e policisë nga ndërtesat e komunave në veri. Megjithatë, ai shfaqë shpresën se kryeministri Kurti do ta pranojë Këshillin Amerikane dhe do të marr hapa drejt uljes së tensioneve në veri. Moskavu të martën në shënjestër të goditjeve me dronë që Rusia tha se ishin Ukrainës. Si pas zyrtarve rus, ato synonën të godisnin disa nga zonat më të pasura të kryeqytetit. Kevi Mohoj të ishte i përfshirë, ndërkohë që sot kanë vazhduar sulmet ndaj kryeqytetit Ukrainës. Zyrtarët rusë thanë se mbrojtja ajrore e vendit rëzoj ose devijoj 8 dronë në hapsiren ajrore të Moskës. Presidenti rus Vladimir Putin tha se sulmet, për të cilat ai akuzoi Ukrainën, kishin në shënjestër civilët. Regjimi i Kievit po përpiqet të friksojë qytetarët rusë dhe të godasë ndërtesa civile. Ky është sigurisht një tregues i qartë aktiviteti terrorist. Më herët, zëdhënësi i Kremlinit, Dmitri Peskov, tha se Kievi po reagonte ndaj goditjeve shumë efektive ruse kundër njërës nga qendrat e vendimmarrjes, por nuk dha detaje se për çfarë goditje e kishte fjalën. Ministria e Jashtme tha se Rusia ka të drejtën të marrë masat më të ashpra ndaj sulmeve me dron. Sipas zyrtarëve, sulmi i sotëm kishte në shënjestër disa nga zonat më të pasura të Moskës, përfshirë një zonë ku presidenti Putin dhe elita ruse kanë rezidenca. Dy persona u plagosën, ndërsa disa bllogje apartamentesh u evakuan përkohësisht, sipas kryebashkiakut të Moskës.
që kur Rusia filloi agresionin ndaj fqinjit të saj shkurtin e kaluar, lufta është zhvilluar kryesisht brenda Ukrainës, megjithëse Moska ka akuzuar Kievin për disa sulme në territorin e saj, duke përmendur edhe një tentativë për vrasje kundër presidentit Putin. Ndërkohë, këshilltari i presidentit Ukrainas Mikhailo Podolyak mohoi që Kievi të ishte përfshirë drejt për drejt në sulmin ndaj Moskës. Ne jemi të kënaqur që shikojmë këto sulme dhe parashikojmë që të ketë edhe të tjera, po sigurisht ne nuk kemi asnjë rol të drejt për drejt. Ndërkohë, Kievi u godit sot për herë të tretë brenda 24 orësh. Forcat e mbrojtjes ukrainase thanë se rrëzuan më shumë se 20 dron shahid të prodhuar nga Irani. Zyrtarët thanë se të paktën një person humbi jetën dhe disa të tjerë u plagosën kur një prede shkatëruar ruse goditi një ndërtesë shumë katëshe. Kryebashkiaku i Kievit Vitali Klitschko reagoi ndaj sulmit. Putinit i duhet Ukraina pa Ukrainas, është terrorizëm. Natyrisht të gjithë janë të shqetësuar. Rusët duan që populli ynë të dorëzohet, por në vend që të dobësohen, njerëzit janë shumë të zemëruar. Ukraina ka thënë se po ndërmerr një kundëroftensiv të mbështetur nga armë perëndimore në përpjekje për të rimarrë territoret që janë aktualisht nën kontrollin e Rusisë. Agjencia Shtetërore e Lajmeve të Koresë së Veriut njoftoi të martën se Penjani do të lëshojë satelitin e parë zbulues ushtarak në qershor, por vëzhgimin e drejtë për drejtë në teren të veprimeve ushtarake të Shteteve të Bashkuara. Në deklaratën e bërë publike nga Agjencia Qendrore e Lajmeve të Koresë së Veriut, Ri Pyong Chol, zëvendës kryetar i Komisionit Qendror Ushtarak të Partisë së Punëtorëve në Pushtet, denoncoi stërvitjet e përbashkëta ushtarake të Shteteve të Bashkuara dhe Koresë së Jugut, duke i cilësuar si dëshmi të qarta të ambicies së tyre të papërgjeshme për agresion. Guvernatori i Floridës Ron DeSantis nis këtë javë një fushatë agresive elektorale në 12 qytete të 3 shteteve amerikane. Duke filluar nga sot, ai do të ndale 2 ditë në Iowa, edhe më pas në New Hampshire dhe në Karolinën e Jugut. Këto janë shtetet e para ku nisin garat e hershme brenda Partisë Republikane për të zgjedhur kandidatin zyrtar për president. Sondazhet e rendisin zotin DeSantis si rivalin më të fort të ish presidentit Donald Trump. Ron DeSantis po nis fushatën për zgjedhjet presidenciale të vitit 2024 me një udhtim në disa pika të nxehta për kampin republikan. Our border is a disaster. Ai po kërkon të hedhë pas krave fillimin e vështirë që shoqëroi njoftimin për kandidimin e tij për president në Twitter, mbushur me probleme teknike. Ndalesat në Iowa, New Hampshire dhe në Karolinën e Jugut shënojnë raundin e parë të aktiviteteve publike që nga shpallja e kandidaturës për shtëpinë e bardhë. Ron DeSantis has the money. Ron DeSantis ka parat, emrin dhe sondazhet e hershme tregojnë se ai mund të shkojë shumë larg në garën presidenciale brenda republikanëve. Ky është realisht vetëm fillimi i fushatës presidenciale të tij, ku votuesit do të njihen personalisht me të. Ndërsa kampi i republikanëve po rritet çdo javë me kandidat të ri, zoti DeSantis po kërkon të paraqitet si kundërshtari i vetëm i fortë i ish presidentit Donald Trump dhe i vetmi pretendent përveç zotit Trump, që gëzon mbështetje dyshifrore në mesin e republikanëve. Ekipi i Ron DeSantis për vite me radhë ka punuar shumë për ta mbrojtur atë nga sulmet mediatike. Ka patur shumë pak momente që paraqitjet e tij kanë qenë të pakontrolluara. Por tashmë ai po shkon në Iowa dhe New Hampshire, ku votuesit presin të ulen dhe të bisedojnë me të ball për ball, duke i drejtuar të njëjtat pyetje disa herë. Tashmë ai nuk do të jetë më në gjendje të fshihet. We can and we must. Me gjithë një fillim të vështirë për shkak të problemeve teknike që shoqëruan njoftimin zyrtar se po bëhej pjesë e garës presidenciale, zyrtarët e fushatës së zotit DeSantis thonë se fillimi ishte i suksesshëm. Sipas tyre ai mblodhi mbi 8 milion dollar në 24 orët e para pas njoftimit. At the end of the day, he is a... Në fund të ditës ai është një guvernator që nuk ka patur realisht kurrë një post federal. Ai sapo është zgjedhur për një mandat të dytë. Tashmë po fillon një garë presidenciale, duke qenë në avantazh krahasuar me çdo kandidat tjetër përveç ish-presidentit. Po kështu ka para mjaftueshëm për të financuar fushatën. Pra është në pozita vërtet të mira. He's in a really good position. Zoti DeSantis, i cili është përballur me një seri sulmesh nga zoti Trump për muaj të tërë, ka kaluar tashmë nga kritikat e tërthota tek ato më të drejtë për drejta lidhur me zotin Trump gjatë intervistash me media miqësore ndaj tij. Por sfidë për zotin DeSantis
nuk janë vetëm sulmet e ish presidentit. So Ron DeSantis has some real challenges. Ron DeSantis ka disa pengesa reale. Ai ka probleme për të lidhur me njerëzit. Ndaj realisht do të jetë një provë e madhe, pasi ai do të prezantohet tek votuesit për herë të parë si kandidat për president. Javët e fundit mbështetja në nivel kombëtar ndaj zotit DeSantis ka rënë, por zoti Sullivan thotë se kjo mund të funksionojë në dobi të tij. That the bar is being... Pritshmëritë janë se ai nuk është i pëlqyeshëm, është i ngurtë, që çdo aspekt i fushatës së tij është i kontrolluar. Kjo e vendos atë në pozitën që të ndryshojë këtë pritshmëri dhe të shënojë sukses. Thank you. Fushata e zotit DeSantis nisë të martë në mbrëmje në një kish jashtë kryeqytetit të Iowa's, Des Moines. Po në këtë shtet të njëjtën, rikthehet për fushat ish presidenti Donald Trump. 9 persona mbetën të plagosur si pasojë të shtënave me armë në një shëditore në qytetin e Hollywoodit në shtetin e Floridës, duke bërë që njerëzit të vraponin përgjatë bregdetit që ishte mjaft i popullor ndërsa festohej dita e të rëndëve. Autoritetet shëndetësore njoftuan se të plagosur mbetën 3 fëmijë dhe 6 të rritur dhe se të gjithë ishin në gjendje të qëndrueshme. Zëdhënësja e policisë tha se ishin goditur edhe 4 fëmijë të moshës 1 deri 17 vjeç dhe 5 të rritur. Ngjarja ndodhi pak përpara orës 7 të pasdites sipas orës lokale në shtetin e Floridës. Nisja e një debati u përshkallëzua në përdorimin e së paku një arme ndërsa u regjistruan disa të shtëna. Të paktën një person ndodhet në paraburgim për ngjarjen, por forcat policore vazhdojnë kërkimet për të dyshuar të tjerë. Brenda një kampi në Sirinë veri lindore, 10 adoleshentë të lidhur me grupin Shteti Islamik janë futur në një program rehabilitimi për të distancuar nga ideologjia ekstreme të ushqyer nga prindrit e tyre apo të marrë gjatë jetesës në regjimin e militantëve ekstremist në Siri dhe Irak. Përpjekjet për rehabilitimin e këtyre djemve vijnë ndërsa procesi i riadhësimit drejt vendeve të tyre ka qenë i ngadalt dhe shumë prej vendeve refuzojnë të pranojnë rikthimin e shtetasve të tyre. Djemë të përgjithsisht adoleshent bëjnë aktivitetet të përdiqme, si lojen me kubin apo ping-pong, shikojnë ndeshje futbolin në një ekran të math, apo mësojnë se si të lexojnë, të shkruajnë dhe të vizatojnë. Atyre u mësohet gjithashtu disiplina, duke i mbajtur dhomat e tyre të pastra, me rregullimin e krevatëve çdo ditë, pastrimin e dyshemes 2 herë në javë, mbajtjen e rrobave jo të pastra jashtë dhomave të tyre dhe nxjerrjen e plerave. Nahnu fi marakiz al-islah wa al-ta'hil al-khassa bil-ahdath. Në sistemin e rehabilitimit të të miturve kemi djemë të radikalizuar. Disa prej tyre ishin bashkuar Shtetit Islamik ushtarakisht dhe ideologjikisht, duke u shndruar kështu në një lloj njësie radikalizimi. Thot zoti Remo. ومنهم من تاثر بايديولوجيه داعش حتى اصبحوا قالب متطرف. Adoleshentët nga rreth 15 komsi të ndryshme, ndërta madje edhe francez dhe gjerman, u sollën në qendrën Orkesh, pranë qytetit kufitar Qamishli, nga kampi në Sirinë Veri Lindore ku gjenden 10 ramira gra dhe fëmijë të lidhur me Shtetin Islamik. Autoritetet synojnë gjithashtu të ndalin martesat e djemve adoleshent me vajzat e reja në kamp. Nahnu naqul baqa al-atfal fi hadhihi al-mukhaymat yu'arridhuhum. Qëndrimi i fëmijëve në kamp i ekspozojnë ndaj dhunës në familje. Tashmë Shteti Islamik ka filluar të ndërmarrë një hap shumë të rrezikshëm që ka të bëjë me riprodhimin seksual. Pse? Sigurisht pasi ata kanë plane, thot zoti Rema. Ziadet nesli. Taban limadha akid hunak khutat yani. Ekziston frika se celulat të fshehta të ISIS-it kanë inkurajuar djemt dhe vajzat të martohen për të shtuar popullsinë, në rast se do të ndodhë një ringritje e këtij grupi pas mundjes që pësuan në Siri në vitin 2019. Mbi 80% e popullsisë në kampin Al-Hol janë gra dhe fëmijë, shumë prej të cilëve vazhdojnë të jenë mbështetës të Shtetit Islamik. Në fund të fundit, gjithë çfarë mëson fëmia vjen nga shkolla e shtëpisë, domethënë nga nëna. Nuk shohim ndonjë ndryshim të madh në sjelljen e fëmijëve, megjithë praninë e qendrave arsimore brenda kampit, thot Gjihan Hanan. Popullsia e tanishme në kamp përbëhet nga 25.000 të ardhur nga Iraku, 18.000 nga Siria dhe 8.000 gra dhe fëmijë të ardhur nga rreth 60 vende të tjera. Zonja Hanan thot se djemë që dërgohen në qendrat e rehabilitimit në Orkesh dhe Huri vijnë nga ky aneks që konsiderohet si më ekstremi.
pasi ata mësojnë nga nënat e ardhura nga gjithë bota për t'ju bashkuar ISIS-it. Ne shifna anu lazim yisrlu ni adet tahil bi marakis khassa. Në pikpamjen tonë ata duhet kalojnë një proces rehabilitimi në qendrat e specializuara dhe nën vëzhgimin e stafit të specializuar. Kur këta fëmijë kalojnë moshën 12 apo 13 vjeçare, ata rriten fizikisht ndërsa ekspozohen ndaj mendësisë ekstremiste që ekziston në familje, pra ekspozohen ndaj shumë gjërave, thot zonja Hanan. Gjatë një vizite në mars në një qendër në Irakun Veriorë, ku gjenden të riadhësuarit nga kampi Al-Hol, sekretari i përgjithshëm i OKB-s Antonio Guterres e përshkroi kampin në Siri si më të keq në botë. Ai shtoi se gati gjysma e popullsisë së Al-Holit është nën moshën 12 vjeç, me të drejta të mohuara, të prekshën dhe të izoluar. Ata gjenden në një situatë të dëshpëruar pa ndonjë zgjidhje të pritshme. Popullsia e kampit u rrit së tepër me pasi Shteti Islamik u mund në mars 2019 në Siri nga forcat demokratike siriane të kryesuara nga forcat kurde që gëzonin mbështetjen e Shteteve të Bashkuara. Mijëra familje që u sollën në atë kohë gjenden ende në këtë kamp. Këto ishin materialet e përgatitura për ditarin e sotëm. Ju kujtoj se ditari mund të ndiqet drejt për së drejti në faqen tonë të internetit, zëriamerikos.com, si dhe në Facebook dhe YouTube. Faleminderit për vëmendjen tuaj.